Kosova ka bërë përparime në reformimin e mjedisit të saj për biznes duke u raditur në vendin e 86, një hap përpara në krahasim me vendin e 96 që ishte vitin e kaluar. Autoritetet në Kosovë thonë se janë duke bërë reforma të vazhdueshme drejt krijimit të një mjedisi më të mirë për të bërë biznes në vend. Ekspertë ekonomistë thonë ndërkaq se me gjithë këtë arritje, kjo nuk po ndikon në përmirësimin e gjendjes sociale. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Zyrtarë të qeverisë së Kosovës thonë se vendi është duke bërë hapa të rëndësishëm drejt krijimit të një mjedisi të mirë për zhvillimin ekonomik të Kosovës. Këto komente pasuan raportin e Bankës Botërore të Bërit Biznes, ku Kosova ka zënë vendin e 86 duke shënuar një ngritje pozitive në krahasim me vitin e kaluar, kur ishte radhitur në vendin e 96. Në raportin e Bankës Botërore thuhet se Kosova ka filluar të krijojë mjedis më të lehtë për të bërë biznes, ka bërë reforma kundrejt fillimit të biznesit, sigurimit të leve ndërtimore dhe regjistrimit të pronës, duke bërë që ajo të konsiderohet si një nga 10 vendet më reformuese të të bërit biznes në botë. Raporti VNPA po ashtu lehtësit në dhënjën e leve të ndërtimit, heqjen e pagesave për miratim teknik nga komuna, shkurtimin e pagesës për lejet e ndërtimit, si dhe lehtësit në bartjen e pasuris. Shefi i zyrës e Bankës Botërore në Kosovës, Jan Peter Olters, tha se këto rezultate janë njohje e përpjekjeve të Kosovës të bëra gjatë viteve të fundit për të reformuar mjedisin e saj afarist. Shumë elemente kritike janë të zbatuar. Me një fokus të vazhdueshëm në agendën e reformave për klimën e biznesit dhe pavarësisht nga ndryshimet politike nga zgjedhjet e tashme lokale dhe ato të përgjithshme gjatë vitit që vjen, Kosova do të ketë sukses për të përshpejtuar normën e regjistrimit të bizneseve, për të kurajuar formalizimin e aktivitetit ekonomike, për të nxitur zhvillim e një sektor të bizneseve të vogla e të mesme dhe, në fund të fundit, për të përmirësuar situatën në tregun e punës. Zëvendës Ministri i Tregtis dhe Industris Bernard Nikaj thot se qeveria është duke bërë reformat të vazhdueshme në përmisimin e mjedisit për të bërë biznes në Kosovë. Ky përmisim në anglisten për biznes ka treguar që vizioni dhe plani i qeverisë për zhvillim është duke dhënë rezultate konkrete dhe do të ketë ende suksese të reja. Ne kemi bërë përparim të madhë në dy vitet e kaluara, por mbetet edhe shumë punë për të bërë. Andaj të jeni të sigurt se reformat do të vazhdojnë me intensitet edhe më të lartë. Ky sukses, pa dyshim, vetëm sa na motivon për punë edhe më të madhe. Ndërsa Scott Cameron nga Drejtoria Ekonomike në Agjencinë e Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar USAID, tha se që nga viti 2010 janë duke ndihmuar qeverinë e Kosovës me një projekt të veçantë në përmirësimin e mjedisit të biznesit. And going forward, USAID will continue to support the transformation. Duke shkuar përpara, Agjencia e Shteteve të Bashkuara për Zhvillim Ndërkombëtar do të vazhdojë të mbështesë transformimin e mjedisit të bërit biznes në Kosovë për të ndihmuar në shfrytëzimin e potencialit ekonomik të saj, tha zoti Cameron. Kosova filloi dje procesin e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian, një mekanizëm kyç që ka për qëllim hapjen e tregut dhe rregullimin e tregut të brendshëm të saj. Njohës të çështjeve ekonomike thonë ndërkatë se me gjithë përmisime që ka ndodhur në mjedisin e të bërit biznes në Kosovë, kjo nuk pëndikon ende në përmisimin e gjendjes sociale në vend. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.